A han pula? Po pula. Po pula është e mirë. Pula është e mirë. Shqyrë që i kena. Shqyrë që i kena, po. Mos i kemi, këto se... Kanë kenë, bëtë mira kanë kenë. Kanë kenë, mira, po. Një erë të koha. A ke hup kilogram gjatë kohës në Big Brother që ke qëndru, apo ke... Po, kam hup. Se une kam edhe kur jam e stresume, nuk ha. Edhe një jam ka nu, do me thonë shpi. Prej stresit nuk kam ujtë me hangër. Edhe me pregati pregatit që... Po, edhe kur ban me hangër, nuk mund nesh me... Qa është sa to erat e tankonijat e po. Po, exakt, gjesh me erë. Pa hajtë. Kur vitë, të pakten kur vitë ndaj hebz ndaj gjë që vishin tanën ose të premte në shpi kena hangër një tjetër. Çfarë? Kur nuk ishte edhe shumë e ftohtë, se ka herë ishte si me panxhir. E ato pula kanë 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 kalu kone, se kishin kalu kone. Kam ide, a kishin kalu. Ishte për vlu atë. Hebsi do më thon me shumë pika në Kosovë edhe shumë kualitet, mos e lëni pa e vizitu, unë frekuentoj ato te përball katedralës. E o, ne këtë të centrale. A, të të centrale, da? Jo, në kërë përshkrit pak me nejtë me momin të në aty në katedrale, se punon aty, ma një përbol për shkrit të hepsi, se asë të tërgu, ha? Me gjithmon me nona të shoqeve, shoqnuna, se më bjenë si gjenerat. Sa i kishte momi? Momi, 43. 43? 3 vjetë me e resë, në. Falja i për më bovit. Kujdes. Se pas ke grune e re. E po, që shkam të bërë? Ishë t'i burë për lokacionin i preferum, i jemi ashtë ku do që t'ndolin më afrë në Google Maps. Nuk kam nëjë lokacionin. Po, normal, normal. Vesh me bus gjithje më onge. Po. Robi e pyth Margaretën. Jo, tash kam t'u bërë një telefonat. Hajde. E ki një ofertë, kam me t'u ofru një detyrë 3. Tash ti, e vogësje, shkrim le t'zim dim, pare ti një, rrugën e ka përcen vetë, vendos. Duhet të ndrash rolin me Frosinën. Ajo do të jetë në rolin e moderatorës, ndërsa ti do të këndosh, a do të pranosh? Kësherë e sërë që di, kemë fund të... A jo, a, a, në që... U, telefoni! Hapë, Robert, jep jetë... Qebre, pja zgjati pak që të... Vëq pak, se e kemi lidhë të... Hajde. Të ndrejzonin, së këngëtare, tash. Alo? Balo? Për shëndetje. Po... Qërë, nuk është që di kështë se shumica moderatorve jënë bu këngëtar, edhe shumica këngëtarve jënë bu moderator, nuk kaloj fort jashtë, që atë dy kënë jëmë, po nuk e di sa këm talent, vetë minësan që di me bu është robi plaket, kur dombe, zdi ma shumë, nuk di ma shumë, që që besoj që edhe Frosina dënë me ndru, mirë jena, qështë ja kena njësë, po, e sa po paguni kështu? E sa po paguni, faj. Që këndër prej lidhja? Jo, me jo për një qëtë ku jam, se po më pëlqen që kjo pozite jam, jam. Nuk besoj që kom talent këtë farë puna. Hajde, falem derit. Falem derit që më baj. Tung, tung, zam. Zamër, në po fulle. A ke bini? Andrej Lija. A ke bini roku. Hajde, ta shtashofim. Hajde, ta. Hajde, Alba. Mu mi kanë qitë bashkë, mu mi lezu që s'po shotë drejtë që jonë. Alba, të është prishëm vetura. A e të një veturë, makina kërë. Makinë. Makina, se na makinë i thonjë këtë të tishave. Po, e di, kur do që e thosha, u që ditë që në shpi. Po, dhe me qaj rëme makinë, që shumë makinë. E këmë shumë centrifugë. Qa drejtë makine. Alba, të është prishëm vetura në mes të shkretirës. Pse be, Alba, është kam shkretirë, atë të këmë thonë. Ishtë të uthtu, po, Lidhje. Të rasesh për ndim. Nga murë menja që jënë këta. E dona jo, vesa jo, sa të them në enë zdin me të një muatje, Blerando, Azemi ose Lumbardi, cilin do të të rasesh? Se bashkë i ta i pas kam registruen. Po që dhe? Po dhe? Këtë një telefonin. Ta që ta kanë shi telefonin, këtë kanë registru, se kanë thonë që për qështë. E pas kanë registru ata, ani, okej. Thire, kondur që në nëmra si o dim, vaj të shufin. Se o kalëzë numre. Kuku. Se s'po di asë mi përdoj që na i kini brukta. Atent, bravë, dushme përdoj që na i kini brukta telefona po lidhje. Ti ka notë, sa na kërë i lishtë. Halo, përshëndetje. Në gja, ka metë në shkretin, se di në botë ka jam, me makinë, po, po, ma fikë makina. Aha. Apo vjenë? Kone, kam fikë. A munesh? Ti punë, e? Apo të rednaj tjetër prej atyne që kam registruat në kontratë? Munë është më ardhë? Ani, ani, po të presë, pra. Okej, qau.
Kënë e thire. Kënë e thire, mëj. Kënë zëta di një korë. Forë zëti kënë e thire. Në ziko që e ardi. Në ziko që e ardi. Unë mendoj. Hajtë ditën e vjerë. A din kënë mendojën. Se të kam vetë raporti i shoqënisë më ndryshe se me këta dy tjertë, mendoj që Blerand, oke. Ty e për Blerand. Unë jam për Blerand. A ju, ha, për ke jeti? Së di, a zemi. Blerandë, valla, Blerandë, në sigur. Blerandë. Blerandë, sigur. Që dola. Të e prejmë përgjysht. Kënë e ke Blerandë. Blerandë. Po, zote. E dita. Po, normal, në kësi rast e thirët shokur. A ke kontaktu me to kështu, tash po flasin real life. Po, kam kontaktu me ta. Kena full në mesaje. A jetë në Gjermani? Ndukë të za? Po, Gjermani. Blerandë në Gjermani, këta në Zvicër, e dona në Gjermani. Vesna Gjilan, Masarë Gjilan. Po, ajo është Blasalik të në Novëbërdës, po kanë dalën Gjilan. Se të poshtë e ka poshtë këtë. Buci jo, Buci është pizonës. Anë zonë. Ajë, së prishtinaria e zonë, total. E zonë zonë. Në që përshinë e zonë, po. E, ishte knatësime të pasë, edhe konë shumë e lezeqme, shumë pozitive. Priti, ej, priti. Po dhe me mjë papitjen tëne. Po, pashtë. Pas ka doshë në shpetupe. Ku pa dhe i poshte ashtë. Ku jetu i? Jo, në menë zëspres me fojnë me telefonit. Hajde tash. Robi... Plakët kur dhe vetë. Robi plakët kur dhe vetë. Të tjerë dhe të pytë në telefon një menager i muzikës për një karierë më të mirë profesionale dhe më fitim përse, a do ishe bërë reper? Qka do i thuash ti? Në e pas ka njëtë me muzikë një vetë. Këtë e lazile në një dyherë për i nati, se thënë ka bizit, që të ajit ishë mirë në kjo. Normal. Alo? Po, Robi vetë. Nëse me dy femra e më qëtu, po Musafiri që këmë pas njona moderatore, tash ka ja ka marrë punën frësinës, tash në t'i ka dhënë atër tjera. Kej detajet, kësa ju ka prishkirri. Mu kirri, ka me të shketin. Repist! E, jau, jau, Robi. E, po jo, së është problemi përfitimeve. Se këta përfitojnë, përfitojnë, ishma një nalë e cica për njëherë. Si t'i vëjnë 35 jetës, më në shpetalë, mu me familë ka dhejtë e gujtë këtu. Mi që i të bëth jashtë e 40 jetës. A folku, popullorja dherë në 75, dherë në 80, sa prifizullohë 76 vjetë i ko, gjithë jove kënë koncerte. Po, a repistat e ka një jetën e shkurt. Ja ki po të pokën që kanë vëro, 17 jetës. Jo, jo falinderit, s'kisha pas qef me ndru, me dash prej filimit kisha hi në rap. Për dhe s'ashtë muzika, jo. Zisu zbën a i prov. Hajta i të provoj e një e. Qive si po del, qive si po del. So pare? Po, të të më kesh vete për qme. Apo, jo repist. Buna edhe moderatore, femë në buna. Ja, falim dhejre shumë, s'kisha pas qef me ndru, shumë happy qështu. Edhe me moderim, falim dhejrit. Ka problem, t'falja. T'falja, pa që t'uj. Këtë në shiku, falin dhe. E pi kuajtë të thërni? Gjiloni. Qefi Gjiloni. Vesti, ja? T'falja, ketë kush nuk opi Gjilonit. Falin dhe rrët shumë, miru pofshëm edhe na t'falja për ju bëjmë këtë juve atje. Ciao. Diaspor, falin dhe rrët që përna ndishni, edhe ju duham shumë, edhe Alba një përshëndetje për këtë këtë qefi. O, i përshëndes të gjithë. Uo! Gjithë, është pari që shqiptarët. Ta mledhe me gaqë. Më këtu kja që të ledjo, që ko këtë t'i këtë. Edhe ti, që po të emni, Blerand të mësë vënë, se shkretin, atje largë këmëshku, rëzik është muna. Mere na i gjithë, se ati më nëshë më sharru me kjertë vogëllë. Falinderit, që ishe pjesë e rovi blokët këtë në vetë. Falinderit për jush. E më varët tash në cilin televizion kime hi. Tash e shumë. Cili ke. Tash e shumëm. Edhe u pavshëm veç për të mira. Po isha Allah. Falim derit, shifimi të djelen tjetër, Robi plakët kërë dërë vetë. Ciao.